kanë vazhduar edhe sot reagime për dhënien e nënshtetësisë së Maqedonisë së Veriut oligarkut rus Oleksandr Onishchenko. Kryeministri Dimitar Kovacevski tha se do të kërkojë nga kompetentët informata shtesë se si Onishchenko, i futur në listën e sanksioneve të SBA-s, e ka fituar nënshtetësinë. Rritja e çmimeve ka arritur edhe kostot e studentëve. Ankohen poshtë shpenzimeve për ushqim e papërballueshme është bërë dhe pagesa e banesave që shfrytëzohen nga ana e tyre me qira. Emigrantët shqiptar në Mbretërinë e Bashkuar kanë pushtuar rrugët e Anglisë me thirrje që kërkojnë largimin e sekretares së brendshme, Suella Braverman. Protesta u zhvillua me muzikë shqiptare në sfond, ndërsa në pankartat e tyre thuhet se nuk janë kriminal dhe se punojnë e paguajnë taksa. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan tha se Turqia është përkushtuar për një dialog për paqe mes Rusisë dhe Ukrainës. E lideri turk po ashtu ka akuzuar Shtetet e Bashkuara dhe vende të tjera perëndimore se po e provokojnë Moskën. Mirëmbrëma, jeni me lajmet qendrore në Klan Maqedoni. E pa lëvizshme, pa vedi dhe pa kujdes mjekësor, kështu mund të përshkruhet gjendja e Zora Nestorovski nga Shkupi e cila vua nga disa probleme shëndetësore. Nga udhëzimet e mjekëve endet nga njëra në tjetrën klinik, por në fund nuk e pranon as njëra klinik për trajtim. Detajet nga kjo story e sillin kolegët Arbana Qerimi dhe Furkan Saliu. 4 muaj po qëndron e shtrirë në këtë krevat dhe pa kujdesin e duhur mjekësor. E kjo jo se dikush po e mban peng në këtë shtëpi, por sepse nuk po e pranojnë që dështrihet në spital. Golgota e Zorës dhe e burit të saj gocës ka filluar para 7 muajve, kur janë paraqitur probleme shëndetësore. Sistemi publik shëndetësor i ka lënë në rrugë. Uzimin e parë për në neurologji e i dërgojnë në toksikologji, uzim tjetër për në gjeriatri e aty u thonë se nuk ka vend. Igra. I da to doktor Muča bese nervoza mnogo. Zašto? Pa to bese za neurologa. Da, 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 da. Oti. A koji bi reče da odite vo toksikologa? Ona, sama ta doktorka od neurologije dežurnata. Ta je napravi cela ta. Najde ne reče. Inače može će se spaseši. Se je kasno je biše. Vekam, zašto i se nosite ladni? Zašto i se ovako? A, ako ti se sviđa nejako, ne zima i sjebek. Čoveč, što zapravam? Moram da ćutam. E, po nekoje vreme ghi molam dajdete da je spasime ženata vam i mi nareduvat više da si ja zemam. E se si e kanë larguar nga toksikologjia nuk është asgjë tjetër për pos mungese e respektit për jetën e një njeriu nga ana e stafit mjekësor. Se ja ua do tiqin ava doktorka, ua ve ju kažem, pot, neka me tuži što caka neka pravi. Pot polna materialna odgovornost. I mi se java lično žanina, na mojot te broj. Da dojdeš da si ja zemeš ženata. Inače, ќе те пријавиме од некоја социјална служба имале или не знам како е нарекол. Ти, јас сега ќе ти викнам телевизија. Ти, ако викнеш телевизија, ние ќе те пријавиме полиција дека си ја трујал. Имам упат до гериатрија, примене, еве го документот дека за гериатрија, нема место. Gocë është i vedishëm që bashurtën e ka humbur, por e ka vetëm një dëshirë, që ajo të jetoj ditën e fundit me kujdes adekuat mjekësor që do t'ja lehtësoni sa do pak gjendjen e rëndës e cilën ndodhet. Në lidhje me rastin, Klan Maqedoni kontaktoi drejtorinë e klinikës së toksikologjisë, por nga atje deri më tani nuk kemi marrë përgjigje. Ka vazhduar edhe sot reagime për dhënien e nënshtetësisë së Maqedonisë së Veriut oligarkut rus Oleksandr Onishchenko. Kryeministri Dimitar Kovacevski tha se do të kërkojë nga kompetentët informata shtesë se si Onishchenko i futur në listën e sanksioneve të SBA-s se ka fituar nënshtetësinë. Edhe pse i dyshuar për korrupsion në Ukrainë, i vendosur në listën e sanksioneve të SBA-s, ku akuzohet se ka ndërhyrë në zgjedhjet presidenciale, Oleksandr Onishchenko në kohë rekord ka fituar shtetësinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kryeministri Dimitar Kovacevski thosë se të gjitha procedurat janë respektuar, por tani pasi dolën informata të reja, qeveria do të kërkojë informata shtesë se si Onishchenko ka fituar shtetësinë. Në lidhje me këtë çështje, shtetësi jepet në bazë të aprovimeve të më shumë institucioneve shtetërore, por çështjen konkrete definitivisht bëhet fjalë për një sportist. Janë mbledhur të gjitha mendimet pozitive nga të gjitha institucionet relevante në përputhje me procedurën. Në bazë të këtyre mendimeve pozitive, qeveria ka sjellur vendim që të jap shtetësi. Tani në këtë situatë, normalisht se si qeveri, do të kërkojmë informata sa janë respektuar procedurat dhe informata tjera që do duhen të merren si bazë.
Për këtë çështje ditë më parë alarmoi dhe Alianca për Shqiptarët. Nga partia opozitare kërkojnë përgjegjësi nga institucionet që ja kanë mundësuar shtetësinë atij, për shkak se sipas tyre me këtë vendim është rrezikuar siguria nacionale. Njëherë, pasi ka dëgjuar nga mediat se nga MNAV po mendojnë të anulojnë konkursin ku 8 kandidat u përzgjodhen nga një kompani daneze si më të mirët, të cilët duhet të vazhdojnë trajnimin dhe më pas të punësohen në Agjensin për Kontrollin e Fluturimeve, Kryeministri Kovacevski ka thirrur të 3 drejtorët që treferojnë në qeveri. E sipas portalit Sakam Dakazhëm, drejtorët kanë tentuar të anulojnë konkursin për shkak se në mesin e këtyre 8 personave që janë përzgjedhur, nuk kanë qenë personat partijak që favorizoheshin nga drejtoria. Unë mendoj se bordi drejtues ka vepruar mirë me atë që e përfundoi konkursin ashtu si është filluar dhe siç ka qenë notuar nga ana e konsulentëve danez. Unë që në javën e kaluar i kam thirrur të 3 drejtorët e MNAV që të vinë për të referuar në seancën e qeverisë. Ministri i Jashtëm Bojar Osmani thotë se raportet me Bullgarinë nuk janë në nivelin e duhur, por pavarësisht kësaj, sipas tij, raportet me Bullgarinë nuk janë pjesë obligimeve formale që i ka vendi në kuadër të procesit negocius. Ministri i Jashtëm Bojar Osmani pas vizitës së tij në Bullgari deklaroi se nuk i pëlqejnë raportet e fundit me Republikën e Bullgarisë dhe qëndrimet e caktuara të partive politike. Osmani tha se vizita e tij në Bullgari nuk ishte për qëllim vetëm mbajtjen e një komunikimi dhe kthimin e agjendës, por edhe një lloj diplomacie preventive duke pasur parasysh trendet dhe dinamikën e kohëve të fundit të raporteve me Republikën e Bullgarisë. Sakav da se vidam iso službenata, me gjitha iso politiçkite... Me që aty nuk ka qeveri politike, desha të shihem edhe me qeverin zyrtare, por edhe me partit politike. Bisedimet në kuvendin bulgar, posaçërisht gjatë seancës konstituive, kur lider të partive politike, filluan të liferojnë qëndrime në lidhje me një deklarat të re politike për Macedoninë e Veriut. Zakonisht ashtu fillojnë ato çështje dhe më pas bëhen penges për rrugën tonë europiane. I pyetur nëse çështjet bilaterale do të prezantohen në kuadër të procesit të skriningut në Bruksel, ai tha se raportet me Republikën e Bullgarisë nuk janë pjesë e obligimeve formale që i ka vendi në kuadër të këtij procesi, përkatësisht çështjet bilaterale nuk janë pjesë e legjislacionit evropian. Në Brisel, në bilateralni skrining se prezentira to ashtu e delon akito. Në Bruxelles në skriningun bilateral prezentohet ajo që është pjesë e Akitos. Obligimet ndaj Republikës së Bullgarisë nuk janë pjesë e Akitos dhe fakti që interesat tona janë të mbrojtura në propozimin francez është se pikërisht çështjet bilaterale, posaçërisht ato që kanë të bëjnë me interpretime historike dhe kështu me radhë, nuk janë të vendosura në pjesën e legjislacionit evropian. Ministri njoftoi se në kuadër të takimeve që ka zhvilluar në Bullgari është dakorduar me homologun e tij bullgar Nikolaj Milkov që të aktivizojnë grupet punuese të sektorove dhe ekipet e dy ministrive do të bëjnë agjendë për mbledhje të 5 grupeve punuese që do të takohen një herë në muaj. Naum Stojlkovski nga Vëmëro do PMN ka akuzuar ish-kreun e komunës së Karposhit se po ndërton hotel luksoza për liçenin të Berovës. Sipas Stojlkovskit, prona për ndërtimin e hotelit është blerë 10 ditë para mbajtjes së zgjedhjeve lokale. Ova zat mene poçituani od lani e imot. Kjo pas me është prone Stefan Bogojevit, ish kryetari të komunës së Karposhit nga LSDM. Kryetar më i dobët me plot skandale, ndërsa tani do të bëhet edhe hotelier. Prona prej 7.5 metër katror pranë liçenit të Berovës është bler vitin e kaluar më 7 tetor, 10 ditë para zgjedhjeve lokale në emër të nënës së Bogojevit. Të nderuar, Bogojev është shembull tipik i LSDM-s, i krimit, i korrupsionit dhe i pandëshkueshmërisë. Ky është një shembull se pse LSDM-ja shit interesat kombëtare dhe pse nënshkruan kontrata për turp kombëtar. Firmat e regjistrirana. Ministria e Drejtësisë paralajmëroi falje të dënimeve për të gjithë personat e dënuar për shkelje të masave anti-Covid. Sipas ministrit Tupançevski, kjo ide është pranuar për shkak të mungesës së vendeve të lira në përburgje. Ministri i Drejtësisë Nikola Tupançevski paralajmëroi amnistin për qytetarët që janë gjobitur për shkak të shkeljeve të masave për parandalim të koronavirusit gjatë pandemisë dhe nuk kanë paguar gjobat. Ministri tha gjatë emisionit 360 shkallë se propozimin e ka dhënë gjykata penale Shkup sepse nuk ka vende në përburgjet.
Ministri po ashtu tha se shkelësit nuk janë kriminel, por persona gjobat në të hollat të cilëve janë para transformimit në dënime me burg. Ja privat vini ideja të naus. Kemi pranuar idejën e gjykatës penale Shkup sepse na u duk si ide e cila mund të ndihmoj. Këtu nuk bëhet fjalë për persona që kanë kryer vepra penale, të cilat sipas anamnezës së tyre personale paraqesin kriminal në kuptimin e plotë të fjalës. Këto janë persona që kanë shkelur masat Covid dhe kodin penal parashë, më së shpeshti dënime në të holla. Flasim për 1200 njerëz të cilët praktikisht, nëse nuk e paguajnë dënimin e të holla, për kohë të shkurt dënimin e të holla do t'u transferohet në dënim me burg. Tupanqevski tha se ata të cilët nuk kanë paguar dënimet nuk do t'u kthehen parat, pasi tani fokusi është tek ata që rrezikojnë të përfundojnë në burg për shkak të këtyre dënimeve. Rritja e çmimeve ka arritur dhe kostot e studentëve. Angohen se poshtë shpenzimeve për ushqime pa përballueshmë është bërë dhe pagesa e banesave që shfrytëzohen nga ana e tyre me qira. Shumë studentë në Toto vijnë nga qytete tjera por dhe nga vendet fqinje, të cilët jetojnë në konvikt apo banesa me qira. Shumica prej tyre janë të financuar nga prindrit për të vazhduar studimet. Por rritja e fundit e çmimeve ka bërë që ata të kenë nevojë për më shumë para për të përballuar shpenzimet. Po na jemi për shembull shtetas të Kosovës, nuk jemi të Maqedonisë, për këtë arsye na duhet të paguajë edhe qira. Po. Po gjithashtu edhe rritja e çmimeve, domethënë ka ndiku edhe në gjërat ushqimore, edhe kjo na bën domethënë na vështirëson më shumë studimet në Tetov. Përgjithësi gjitha janë ngritur, përgjithësi gjitha gjonat, sidomos banimi është rrit shumë, më shumë se gjona tjera. Neve si student, ma shumë na interesant, do me thonë, gjërat ushqimore, se këtu, do me thonë, na bjen 3 herë në ditë, do me thonë, me hangër juve që jashtë, po edhe me përgadit, kështu që du të me bli edhe gjëra ushqimore në përmarkete, po edhe banimi na që duhet me siguru dikon konvikt të së mbanis, për këtë arsye në këtë vitin a dole edhe mbanis që është pak ma lirë, do me thonë, qiroja është dikon 80 euro, e në konvikt është 105. Rritja e çmimeve ka ndikuar edhe tek studentët. Përveç rritjes së çmimit të ushqimeve, studentët e anketuar thanë se janë rritur edhe çmimi i qiras së banesave. Për një student i cili studion në Tetov, i duhen së paku 500 dinar për të kaluar një ditë. Me vundit janë rrit çmimet edhe ka ndikuar shumë të studentët. Besoj se dallimin vitin e kaluar edhe si vjet, çmimet janë rrit. Vjetë e kemi ka qenë çmimi banesës dikon 70 euro, parafërsisht, tash arrit për 15 euro, 85 e paguim mujin. Banesët me qira jemi për person 85 euro në mujt. Vitin e kalun ka qenë ma pak a ma shumë? Ka qenë ma pak. Këtë vit është rritë edhe çmimi banesës? është rritë, po. Sa të duhem për një student ta kaloj një mujin që është nga një qytet tjetër? Parafërsisht prejnë 200 euro në dherin 250 euro. Studentët kishin edhe një kërkesë që se paku transporti publik në Tetov të jetë falas për ta, që sado pak të lehtësohen shpenzimet që ata bëjnë për të studiuar. Gaz për ngrohje për funksionimin e ngrohtoreve lindje dhe perëndim është siguruar deri në fund të muajit. Nga elektranat e Maqedonisë së Veriut njoftuan se për shkak të situatës do të testojnë edhe dizelin si zgjidhje alternative. Shoqata aksionare EMV ka siguruar sasinë e nevojshme të gazit natyror për funksionimin e ngrohtorëve, lindje dhe perëndim deri në fund të muajit nëntor nga MAK Petroli me çmim prej 1345 euro për 1000 metër kub. Nga kompania njoftuan se edhe më tej do të vazhdojnë të bëjnë furnizimet e gazit për periudha kohore më të shkurtra me qëllim që të përfitohet nga ulja e vazhdueshme e çmimit të gazit në treg. Siç informuam edhe më herët, ngrohtorët do të vazhdojnë të punojnë me gaz natyror gjatë sezonit të ngrohjes si energjencë bazë dhe më ekologjik për funksionimin e tyre. Në ndërkohë sistemi për përgatitje teknikisht për testimin e shfrytëzimit të një karburanti alternativ, dizelit, si zgjidhje rezervë në raste kur për shkak të zhvillimeve gjeopolitike në Europë, gazi do të bëhej i padisponueshëm në treg apo do të arrinte çmim ekstremisht të lartë,
Testimi do të bëhet pas sigurimit të gjitha lejeve të përshtatshme nga institucionet kompetente dhe respektimit të rregullave të procedurës. Drejtori i kësaj kompanie Vasco Kovacevski më herët paralajmëroi se testimi i dizelit si karburant alternativ për ngrohje do të testohet nga 15 nëntori. Kriza dhe rritja ekstreme e çmimit të gazit në bursat botërore si pasojë e luftës në Ukrainë. Kjo ka bërë që shkupi të nisë sezonin e ngrohjes pa siguruar furnizimin e sasisë nevojshme të energjencave për gjithë sezonin. Megjithatë, autoritetet kanë siguruar se do të menaxhojnë situatën dhe nuk do të ketë ndërprerje të energjisë termike. Qytetarë të shumtë janë mbledhur para kryeministrisë në Shqipëri në protestën e thirrur nga opozita kundër qeverisë së kryeministrit Edi Rama. Protestuesit nga Tirana dhe rrethet e tjera grumbulluan fillimisht para selive të Partisë Demokratike, PD dhe Partisë së Lirisë PL të PD-s për të marshuar në bulevardin dëshmorët e kombit drejt kryeministrisë. Para kryeministrisë është vendosur dhe një gomone për të simbolizuar emigrantët shqiptar, kryesisht drejt Britanisë së Madhe. Protestuesit mbajnë në duar flamujt të Shqipërisë, Shteteve të Bashkuara dhe Mbretërisë së Bashkuar, si dhe pankarta të ndryshme, për shembull si Rama është brend në korrupsion. Kjo është protesta e dytë e kombëtare e thirrur nga kreu i PD-s Sali Berisha, pas asaj që u zhvillua më 7 korrik. Emigrantët shqiptar në Mbretërinë e Bashkuar kanë pushtuar rrugët e Anglisë me thirrje që kërkojnë largimin e sekretarës së brendshme Suella Braverman. Protesta u zhvillua me muzikë shqiptare në sfond, ndërsa në pankartat e tyre thuhet se nuk janë kriminal dhe se punojnë e paguajnë taksa. Me ngjyrat e flamurit kuq e zgjidhen në ritmet e këngëve patriotike, dhjetra shqiptarë mblodhen në Westminster Bridge. Komuniteti shqiptar në Britaninë e Madhe protestoi kundër deklaratave të sekretares së brendshme britanike, Suella Braverman. Në videot e shpërndara në rrjetet sociale shihen fëmijë të rritur duke kënduar e kërcyer valle shqiptare. Emigrantët shqiptar dhan mesazhin se ata nuk janë kriminela, por taksa paguës dhe kontribues në shoqërinë britanike. Madje vijuan më tej me thirrjet e tyre duke kërkuar edhe dorëheqjen e sekretares Braverman. Pas Westminster Bridge, protestuesit u zhvendosën në sheshin e parlamentit duke valvitur flamurin shqiptar dhe britanik, ndërsa mbanin pankarta në duar dhe flamuj kuqezi. Sekretaria e brëndshme, Suella Braverman, deklaroi disa ditë më parë se migrantët e palikshëm shqiptar që vinë në Britani për mes kanalit të Lamanshit kanë pushtuar Britanin dhe duhet ndryshuar procedura e kthimit. Pas situatës së krijuar në veri të Kosovës me dorëheqjet, ish kryetarja e KQZ-s Valdete Daka thotë se zgjedhjet në komunat serbe vështirë është të mbahen pa një marrëveshje politike. Pas dorëheqjeve të zyrtarëve të lartë të komisioneve komunale zgjedhore në komunat veriore, duket se procesi i zgjedhjeve në këto katër komuna është vështirë të ndodhë pa një marrëveshje politike. Ish kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka, e cila ka themeluar këto komisione në katër komunat veriore, e që burojnë nga marrëveshja e Brukselit e vitit 2013, në këtë situatë e shetë të vështirë të organizohen zgjedhjet e jashtëzakonshme. Tash kjo situatë në të cilën jemi gjetë është bukur sfiduse dhe pa ndonjë zgjidhje politike nuk besoj se do të ketë ndonjë sukses. Zëvendësimi tyre thotë se mund të ndodhë, por sa duhet të jetë suksesshëm pasi duhet procedura ligjore. Ndërkohë presidentes i kanë mbetur edhe pak ditë për të shpallur zgjedhjet në veri. Bukur problem të bëhet zëvendësimi sepse ata mund të zëvendësohen vetëm nëpërmjet të konkurseve të rregullta. KQZ-ja është ajo e cila duhet ta menaxhojë këtë situatë. Presidenti Vjosa Osmani, duke pasur parasysh afatet ligjore të përcaktuara me legjislacionin në fuqi, të premte nuk ka dërguar ftesa subjekteve politike për konsultim për caktimin e datës së zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar të komunave. Takimi konsultativ me subjekte politike do të mbahet të hënën. Ish kryetarët e katër komunave veriore dhanë dorëheqje pas vendimit të qeverisë së Kosovës për zëvendësimin e targave ilegale serbe në RKS.
Propozimi i ri për liberalizimin për Kosovën mund të hyjë në fuqi më vonë se në dhjetor të 2023-shit. Sipas Radio Evropës së Lirë, nisja e zbatimit të liberalizimit të vizave do të ndodhë në të njëjtën kohë me atë të sistemit ETIAS. Presidenca Çeke e Bashkimit Evropian ka hartuar një vendim të ri për liberalizimin e vizave për Kosovën, ku thuhet se nisja e zbatimit të liberalizimit të vizave do të ndodhë në të njëjtën kohë me atë të sistemit ETIAS, por jo më vonë se në 1 dhjetor të vitit 2023. Vendimi i ri në të cilin ka pasur qasje Radio Europa e Lirë është formalizuar pas takimit të përfaqësuesve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në grupin punues për vizat në Këshillin e BE-s, takim që u mbajt të njëjtën. Ky propozim është një kompromis mes kërkesave të Francës që hyrja në fuqi të lidhet me funksionalizimin e sistemit evropian të informimit dhe autorizimit të udhëtimit, edhe pse shumica e shteteve anëtare kanë kërkuar që këto dy tema të mos lidhen ose së paku të ketë një datë të prerë se kur qytetarët e Kosovës do të mund të udhëtojnë pa viza në zonën Schengen. Heqja e vizave do të vlej vetëm për barcit e pasaportave biometrike të lëshuara në përputhje me standardet e organizatës ndërkombëtare të aviacionit civil dhe nuk do të zbatohet deri në nisjen efektive të operimit të ETIAS, por në çdo rast jo më vonë se në 1 dhjetor të vitit 2023, thuhet në draftin e fundit të tekstit të propozuar nga presidenca çeke dhe Këshillit të BE-s sa i përket liberalizimit të vizave. Sipas diplomatëve të BE-s, kjo do të thotë se liberalizimi mund të nisë edhe më 1 nëntor të vitit 2023, në rast se në atë datë nisë edhe funksionimi i sistemit ETIAS, por nëse ky sistem nuk do të jetë i gatshëm apo nuk do të nisë që të zbatohet, atëherë liberalizimi i vizave gjithsesi se do të nisë më 1 dhjetor të vitit 2023. Tumëron lajmet, mirupafshim.